se komandantit e zonës së tretë të mbrojtjes General Brigadën Azmi Ibrahimaj, cilët e gjithë e prorve dhe ushtarve të kësaj zonë. Sot, kur pëndohemi nga Gjaviti, është e pa mundur që të mos i kthejmë në kujtesin ton angazhimet e mëdha të këtij burri, që nga koha e luftës lirimtare e deri në ditën e fundit të punës së tij në trupat mbrojtëse të Kosovës. Është e pa mundur, sepse nga do që ecim dhe shkojmë, i takojmë gjurmët